Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Në ditën e tretë, kur Kosova vendosi ta zbatoi masën e reciprocitetit për targat e veturave nga Serbia, rrugët kufitare në Jarin dhe Bërnjak vazhdojnë të jenë të bllokuara nga protestuesit serb. Por kryeministri Kurti përsëriti qëndrimin e tij se vendimi për reciprocitet për targat me Serbinë është i drejtë dhe garanton të drejtën për lëvizjen e lirë të gjithë qytetarëve të Kosovës, përfshir edhe ata serb. Ai tha se Kosova nuk ka interes për incidente e as eskalim të situatës, ndërsa shtoi se për këtë ka interes vetëm presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Kurti tha se pas vendimit për reciprocitet për targat automjeteve, Serbia ka refuzuar të takohet në Bruksel. Shumë që në çdo kohë këtë mos ta heq nëse kemi një zhvillim të tillë edhe nga pala e Serbisë. Pra nuk është që ne i gëzohemi tabelave të përkohshme, ne do të dëshironim që as Serbia, as Kosova të mos kenë fare tabela të përkohshme, por të mundësohet qarkullimi i lirë dhe pavonesa i të gjithë qytetarëve. Policët kufitar asnjëherë nuk kanë kërkuar ose hulumtuar për përkatësin kombëtare të udhëtarëve, ata nuk janë marrë me udhëtarët në për automjete, janë marrur vetëm me targat e automjeteve. Ne jemi të gatshëm për takime, bisedime për këtë çështje, e kanë kërkuar edhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, zoti Josep Borrell, edhe përfaqësuesi i tij për Ballkanin Perëndimor dhe për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, zotri Miroslav Lajçak, e kanë kërkuar prej neve gatishmërinë për të takuar në Bruksel për të zhvilluar bisedime në mënyrë që të deeskalohet gjendja. Unë si kryeminist i Republikës Kosovës edhe zëvendësi im i parë Bislimi kanë shprehur gatishmërinë për këtë gjë, pra komplet qeveria jonë është e hapur për takime në Bruksel. Mirë po, pasi që kanë marrë dakordimin tonë, kanë marrë refuzimin në Beograd për bisedime. Zhvillimet e fundit politike në vend janë diskutuar edhe në takimet që presidenti Vjosa Osmani dhe ministre e jashtme Donika Gërvala gjatë vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës paten me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg dhe shefin për politikë të jashtme të BE-s Josep Borrell. Osmani informoi sekretarin për zhvillimet e fundit në dialogun me Serbinë, duke theksuar se Kosova i ka zbatuar marrëveshjet e Brukselit për lirinë e lëvizjes, ndërsa i denoi kërcënimet dhe veprimet e Serbisë dhe të strukturave ilegale të saj në Kosovë. Presidentja gjatë qëndrimit në New York, bashkë me kryetarë të disa shteteve të rajonit në një darkë jo formale, ka takuar shefin e politikës e jashtme të BE-s, Josep Borrell. Në këtë takim u diskutua për situatën në rajon dhe marrëdhëniet e shteteve të Ballkanit me BE-n. Presidentja Osmani ka theksuar se ardhmja e Kosovës është në BE, ndaj në këtë kontekst ka përmendur faktin se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim vizash. Komisionari i Bashkimit Evropian për Fqinësi dhe Zgjerim Oliver Varhej ka reaguar pas vendimit të qeverisë së Kosovës për aplikimin e reciprocitetit për targat e automjeteve me Serbinë. Varhej, duke folur për situatën aktuale mes Kosovës dhe Serbisë, ka bërë thirrje që të ulen tensionet, palët të kthehen në dialog dhe të sigurohet liria e lëvizjes pa vonesë. Veprimet e njëanshme kur nuk janë zgjidhje, ato çojnë vetëm në tensionet e panevojshme dhe duhet të tërhiqen, ka shkruar Varhej në Twitter. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka reaguar lidhur me vendimin e qeverisë së Kosovës për reciprocitetin me targat për automjetet. Ai tha se ruajtja e sovranitetit shtetëror dhe integriteti territorial i Kosovës është faktor kyç për konsolidimin e paqes, sigurisë dhe stabilitetit dhe fqinësisë së mirë në rajon, si dhe baza e ndërtimit të marrëdhënieve të qëndrueshme me Serbinë. Ai nëpërmjet shkrimit të tij në Facebook tha se palët duhet t'i kapërcejnë tensionet dhe të vazhdojnë dialogun.
Ecim tutje me informacionet e tjera, kryetarja e re e kuvendit të Shqipris, Lindita Nikola, ka bërtirje për bashkëpunim më të madh të institucioneve të Kosovës e Shqipris për të ngritur zërin për krimet serbe të kryera në Kosovë. Në vizitën e saj të parë nga pozicioni i ri politik, Nikola është pritur nga kryetari kuvendit Glauko Njufca, e cila tha se ka hapsir të mjaftueshme për të shtuar bashkëpunimin. Në anën tjetër, Konjufca tha se Kosova është për herë falenderuese për mbështetjen që ka dhënë Shqipëria. Ai tha se vendin e presin shumë sfida, por përkraja e Shqipërisë e mbush me kuraj Kosovën, ndërkohë kryeparlamentarja shqiptare u takua edhe me kryeministrin Albin Kurti. Ndjekim një deklaratë kryeparlamentares shqiptare Lindita Nikola pas takimit me kryetarin e kuvendit e Kosovës, Glauko Konjufca. Duhet të bashkëpunojmë në të gjitha forumet ndërkombëtare, po ashtu që të rivitalizojmë procesin e njohjeve ndërkombëtare të Kosovës dhe të punojmë së bashku me partnerët tanë që të ndalojmë ofensivën diplomatike të Serbisë për tërheqjen e njohjeve. Ashtu sikurse duhet të ndërveprojmë dhe të punojmë më shumë në të gjitha forumet ndërkombëtare që krimet serbe të ribëhen të ditura botërisht dhe opinioni botëror të bindet që Serbia ka kryer genocid, krime kundër njerëzimit, krime lufte dhe ka fshehur kriminel në kërkim për dekada. Bashkimi Evropian është destinacioni ynë i përbashkët edhe i Shqipërisë dhe i Kosovës dhe vendet tona nuk kanë asnjë plan tjetër B, por vetëm një plan që është ai me një drejtim, ai integrimit në shtetet në Bashkimin Evropian. Për të tretën ditë me radhë ka vazhduar rrëfimin e tij dëshmitari i parë në dhomat e specializuara në Hagë në rastin ndaj Salim Mustafës. Për orë të tëra, avokati Mustafës ka pyetur në detaje dëshmitarin për të gjitha pretendimet e tij. Madje ka pasur edhe tension pasi avokati deri në 10 herë ia ka bërë të njëjtën pyetje dëshmitarit. Aty ka ndërhyr prokuroria, por edhe avokatja e viktimave, që këtë e kam lërsuar të papranueshme, që nga nesër në speciale do të nisë rrëfimin dëshmitari i dytë në rastin ndaj Salim Mustafës. Shtyhet seanca ndaj Ukrugovës dhe të tjerëve të akuzuar për viza italiane. Në seancën e sotme ishte paraparë të bëhej dëgjimi i dy dëshmitarëve të cilët nuk janë paraqitur në gjykat. Gjyqtarja Fatime Dërmaku deklaroi se të njëjtit janë njoftuar përmes telefonit, ndërsa ai kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre në seancë. Seanca e radhës do të mbahet me datën 18-29 tetor dhe me 9 nëntor 2021. Qeveria Kosovës i ka nisur procedurat për themelimin e fondit sovran të Kosovës. Në mbledhjen e sotme u themelua Komisioni Ekzekutiv me qëllim të propozimit dhe artimit të parimeve themelore. Kryeministri Kurti në mbledhjen e qeverisë tha se Komisioni do t'i vendos parimet bazë dhe ndërmarrjen e hapave konkret. Si pas ti, ky fond ka për qëllim rindërtimin e një ekonomie të qëndrueshme me qëllim të shërbimit si krah financiar investues. Qeveria miratoi edhe propozimin e Ministrisë së Financave, Punës dhe Transferave që të ndahen 1 milion euro për subvencionimin e bursave për studentët dhe 1 milion euro për aftësimin e të rinjve në fushën e teknologjisë e informacionit. Të nderuar shikues, do i sjellim tani të dhënat e fundit nga raporti 24 orësh i Ministrisë së Shëndetësisë sa i përket gjendjes me pandeminë COVID-19 në vendin tonë. Sipas raportit të fundit, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 5 raste të vdekjes. Nga 4904 testime, 160 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin korona, ndërsa janë shëruar 1039 qytetarë. Numri i total i rasteve aktive është 6751. Në 24 orët e fundit janë dhënë 16339 dozat e vaksinave. Deri më sot janë dhënë afër 500.000 dozat e vaksinave, përfshirë këto dy dozat e vaksinave. Ndërkaq vazhdon apeli i institucioneve të Kosovës që të mbahet maska, të respektohet distanca dhe të mbahet higjiena. Ishin këto të dhënat e fundit të publikuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe bazuar gjithnjë në raportin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike sa i përket gjendjes me pandeminë COVID-19 në vendin tonë.
Ndërko, Ministri i Shëndecis Arben Vitia, gjatë raportimit para Komisionit për Shëndeci, ka paralajmëruar se nga e hëna, hyrjet në hapësirat e lokaleve do të bëhen me masat e reja. Si pas Ministrit, të gjitha ta që do të hynë në ambientet e brendshme të lokaleve, duhet të kenë me vete certifikatën e vaksinimit, testin PCR apo atë serologjik. Për këtë çështje, ai tha se edhe shoqata e gastronomëve është treguar bashkëpunuese. Duke folur për vaksinimin, Vitia tha se Kosova ka në stok edhe 400.000 dozat e vaksinës, dhe se deri në fund të vitit do të arrin edhe 500.000 dozat e tjera, ndërsa është shprehur i bindur se deri në fund të vitit pritet të vaksinohen 70% e popullatës. Ministri i Shëndetësisë ndërkaq ka folur edhe për rekomandimin e Institutit Kombëtar që të vazhdojnë masat për shkollat për shkak të përhapjes së variantit Delta tek moshat e reja. Asociacioni Komunave të Kosovës ka diskutuar sërish me drejtorit komunale të arsimit lidur me përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor, me prezencë fizike dhe orar të plot në kushte pandemie. Në këtë njoftim, po ashtu janë përmendur sfidat e vazhdueshme në procesin e arsimit komunal, të cilat janë pengesë në zhvillimin e mirëfill të procesit mësimor në komuna. Asociacioni Komunave të Kosovës ka bërë të ditur se respektimi masave i obligon shkollat që të punojnë me disa ndryme, andaj kërkon nga Ministria e Arsimit që të gjej alternativat e duhura për një fillim të duhur të procesit arsimor. E në 24 orët e fundit, policia ka shqiptuar gjoba për 1.160 qytetar. Prej se qeveria mori vendimin për masat anti-Covid, çdo ditë policia Kosovës po shqipton mira gjoba për qytetarët të cilët nuk po i respektojnë këto masa, të cilat u morën nga institucionet shtetërore e shëndetësore pas rritjes së vdekjeve dhe rasteve pozitive me këtë virus. Të ndruar shikues, me informacionet nga bota e përmbyllim këtë edicion të lajme. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.